Bukur, ti në fakt më godite. Goditjen që edhe mjeshtet ishte përkryer Kakashi. Ishte vetëm një goditje. Nuk ishte në një gjë e madhe. Edhe unë mund ta bëj atë gjithashtu. E bukur kjo, apo jo? Kushina! Ura! Apo jep një maksimumin tuaj? Ata po bëjmë të mirë, thjesht na duhet një pushim. Shumë mirë, ja, këtu është edhe dreka. Këtu ka ujë dhe ka gjëra të veçanta nga kushina. Në rregull, ja dhuroj gatimet e tua kushina, faleminderit. Je shumë e ëmbët, je vërtet një vajzë shumë e mirin. E di këtë zemër? Ha? Të them të drejtën, unë shpenzoj kohën time për të sjell drekën dhe ky është falënderimi që unë marr dje më? Ha? Hey, unë nuk të thashë të bëje diçka të tillë, madje unë nuk jam i uritur. Që të përpiqesh të jesh i fortë është në rregull. Por si fillim, shko të hash diçka. Dua të them që nuk mund të luftosh me stomakun bosh. Por unë nuk dua. Unë dua të mposh çdo kënd. Mund të luftoj edhe me stomakun bosh. Hey, ti je vërtet shumë trim. Po, e vërtet. Po ndonjëherë më pëlqen të them një gjë të tillë për ty. Ha. Tani mjaft me këto gjëra. Duhet të hash, bluj dobishëm që ti jesh pjesë një ninja ashtu siç thua be. Por thjesht po tregosh një kalamar. Atëherë di çfarë e vit një çfarë. Ja, po filluan sërish. Po le të ha. Në rregull të dy. Nuk më pëlqejnë vajzat e dhunshme. Kush thua që jam me dhunshme ti? E di, Kakashi po përmisohet vërtet shumë. Po, ke shumë të drejtë për këtë. Për moshën që ka, po bën më të mirën. Dhe Rin po përmbesohet gjithashtu. Ata vërtet po bën një grup të mirë. Mos haro edhe për Obiton. Ai është më shumë se një mistrec i vogël që mbulet. Ai gjithmonë ka pengesa nga vetja. Ai nuk mund të gjuaj një shuriken të drejtë. Dhe vendosja e gjithësës e ti është vetëm... Ai do pak punë. E po, si që the dhe ti, Obito ka gjitha ato gjëra që ai duhet t'i përmirësoj. Por gjithsesi, kujdesi i tij dhe qëndrimi është vërtet e rëndësishme. Obito varet nga lidhja që do të bëj me të gjithë në grup. Dhe ky gjithashtu është një fakt. Prit pak, unë nuk kam se të ta them, sepse ti e di. Dua të them, a është i preferuari yt apo jo? Oh, a je i sigurt për këtë? Ja ku është? Faleminderit. Gjithsesi, a do të caktohet vendodhja jote radhës ku do të transferohesh? Po, unë duhet të gjej më shumë burime të sakta për vetëm disa herë në ditë, por unë mendoj që do të jenë në urën e kanabit. Ura e kanabit. Unë shpresoj që lufta të mbaroj së shpejti. A jeni gati? Po, mjeshtër. Kushina, shihemi së shpejti. Në rregull, keni kujdes dhe bëni më të mirën ndjema. Dhe ti, Obito. E po çfarë? Ti je ngafe dhe i nxituar, dhe ti je një budalla që bën shumë gabime gjithashtu. Pra, ti je shumë i kujdesshëm atje, Obito. Sepse nëse ti kthehesh i plagosur, ti do të marrësh më shumë se grushtin tim. E kuptove? Çfarë mendon se jam unë, gjithsesi, unë do të bëhem një Hokage, Lordi Obito Uchiha. Të lutem, mos u shqetëso për asgjë. Unë do ta përfundoj misionin me sukses. Dhe më pas, do të kthehemi që të gjithë shëndoshë mirë. Ky është një premtim. Ti duhet ta mbash mirë këtë premtim. Sa po kujtova, kam arruar të të pyesja. Ha? Gjithsesi, përse të pëlqen kaq shumë ai? Sepse ai është një pjesë e ëndrës time. Pjesë e ëndrës? Një ditë, nëse ne do të kemi një fëmijë, unë dua që ai fëmijë të jetë i qiltër dhe i hapur dhe të jetë vetëm si Obito.
Fëmia jon nuk ka pse t'jetë i zjuar dhe nuk ka rëndësi nëse ai do të jetë kokfort, por dua që fëmia jon të vlerësoj miqësinë dhe të ketë një shpirt shumë të qiltër. Me një shpresë që nuk mund të humbas. Unë dua që fëmia jon të jetë i fortë si ai. Kjo botë e tërë nuk do të përfundoj. Ka për të përfunduar.